Bordi i transparentës i ngritur nga qeveria për monitorimin e qmimeve të karburantëve u diskutua në seancën parlamentare të sejnë të skupati kundur shti o vetëm nga opozita, por edhe nga partia socialiste. Deputeti demokrantu e rëtbili pashe tha se ngritja e bordit që përtakton qmime të naftës dhe të nën produkteve të saj, është të anti kushtetuese, pasi përmes këti akti normativ, do të kryohet një kartel. Me aktet e sotme, kemi dy momente. Së pari po kryohet me liqë kartel karteli është ndaluar. Për këtë kemi licitacion që ngrihet pikërisht për të thyer monopolet dhe kartelet. Vendet e Europës Perëndimore, autoritetet e konkurrencës ndërhyjnë me gjoba të rënda. Ktu është e pamundur pse qeveria ka krijuar kartel pikërisht me këto akte normative që ne po diskutojmë sot. A sa herë ti do i dojë qefi kompanive, i mbushin mendjen qeverisë nëpërmjet të, të krijojë bordin në përmjet këti mekanizmi që keni futë sot liqë. Kritika për përcektimin e qëmimeve të kërburantëve nga qeveria pati edhe nga deputeti Parti Branche, i Parti Socialiste Rion Brace, e cili tha se nuk ka transparens dhe se vetë me asgjidhja është konkurenca e lirë. Të kesh një qëmim unik, si që kemi sot në treg, pas një mundësi i zgjedhje, produktin i zingjiri transakcioni, për mua, jo i gjithi transparent, në një treg të dominuar nga një metodologi me qëmim të hapur e abuzivë, por edhe një treg të përqëndruar e integruar vertikalisht, nuk është gjëja e dur, nuk është gjëja për të pranuar. U shqen abuzimin, është abuzim, daj kemi kryuar edhe këtë bord me këtë akt. Dekleratat e erion Braches nga foltore e kuvendit u përshëndetën nga deputeti partiz demokratike Edmon Spaho, i cili theksojë mëtej se bordi transparentës është në konflikt të hapur inderesi. Kolegu i nderuar, e qau këtë pikë edhe në komision edhe këtu. Me fakte, me argumenta shumë bindës për mungesën e transparentës dhe flicit që bëhen caktimin e qmime dhe. Përveç se fitojnë atë që fitonin para krizës, që fitonin vjetë, Kritika, pikpyetje dhe rezerva lidhur me qmimet e karburantëve në vend, braqe ka shprejore dhe gjatë komisioneve parlamentare.